elementit të komunikimit. Thuhet, Ahmetaj ka pranuar, s'ka pranuar të fajsoj veten ose të marrë atë 3 vjetshin e shpërdorimit të detyrës duke ruajtur parat. Ai thotë që pyesni zotin Rama, po ndërkohë Rama gjatë gjithë kohës thotë kush ha atë çorbën e prishur do të vjelli vet nga këto historit. Në fakt, ka një sens që të bëhet një lidhje vertikale për të shkuar nga keqbërësi në qeveri tek kryeministri në mënyrë direkte? Pyetja shumë e drejt, Adi. Vetëm si shkon sërish tangent, ju përfaj të pyetjes, pyetja është e sakt. I shkon tangent thelbit, sepse ai thelb që ka prekur prokuroria, praktikisht është periferia e çështjes. Ta shpjegoj më thjesht. Ne sot jemi njërë me akuzën ndaj Zotit Ahmetaj, e cila nuk e ka në thelb shpërdorimin e detyrës. Ka korrupsionin pasiv, ka fshinjen e pasurisë, pastrimin e parave, dhe e thënë me fjalë të thjeshta, Zoti Ahmetaj ka ushtruar influencën e tij për kryerjen e një biznesi, marrjen e një koncesioni të caktuar për ngritjen e inceneratorëve. Por ende ne nuk e dim se ku qëndron akti në vetvete i korruptimit, i cili sot i bën shqiptarët të paguajnë për një shërbim që nuk e marrin. Pra, e thënë, akoma dhe më thjesht, në këtë rast, Zoti Ahmetaj po dënohet sepse ka ushtruar influencë që një biznesi caktuar të marri koncesionin, por kemi një kryeministër që është ende krenar për inceneratorët që nuk ekzistojnë, për të cilët edhe në kohë fushate kanë mbledhur të gjithë qeverinë përpara inceneratorit të Elbasanit, dhe shqiptarët vazhdojnë paguajnë për një shërbim që nuk e marrin, ndërkohë që Ahmetaj rrezikon të dënohet paradoksalisht për ushtrim influence për diçka që nuk ekziston. Atëherë, në qoftë se Zoti Ahmetaj ka bërë këtë gjë dhe meriton dënimin, problemi që ndronë në faktin, prokuroria sot e kësaj dite, jemi në korrik të vitit 2023, pas vitesh e vitesh denoncimit e inceneratorve. A mund të na e thot, a i gjen prokuroria shpërdorimin e detyrës në krye, lartë, pikërisht aty ku duhet ishte i prodhuar inceneratori. Qeveria shqiptare ka kaluar 17 vendime në një ditë për të pasur një incinerator, 2 incinerator, 3 incinerator, të cilët nuk ekzistojnë. Dhe ndërkohë, sot edhe tani që flasim, Zoti Ahmetaj përballet në Këshillin e Mandateve për çështjen e mandatit të tij sepse nuk pranoi që të jepte dorëheqjen, natyrisht duke u nisur nga precedentet e dinte që e priste burgu. Kështu që por ndërkohë shqiptarët vazhdojnë paguajnë 80.000 euro në ditë tek njerëz që o janë shpallur në kërkim ose janë të dënuar, por ende të pagjetur, pra Adi e kupton që pyetja që ti bën, nuk i bën dot fare drejtësi asaj që kërkon të arri. Troç e thën, Zoti Ahmetaj sot dënohet sikur për një çështje që nuk është çështje për mua, për mendimin tim, se thua që ti e ka shtruar influencë që një miku i tij të marri koncesionin, kjo është një gjë, por kur koncesioni nuk ka kryer produktin e vet, pra nuk është ndërtuar kur ai incinerator, pyetja që shtrohet është 2-1. Bëjnë 0 apo bëjnë 1? Se me këtë llogaritje bjet jetë 0. Që me logjik të thjesht, pyetja është, kush është njeriu? Njeriu tjetër i radhës i bjet jetë sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë, i cili sigurisht do të qenë sekretari i kryeministrisë, ka të gjithë nyjen, domethënë ndodhet në krye të nyjes që koordinon të gjithë ministritë e linjës, digasterët e linjës e kështu me radhë, dhe natyrisht urdhrin për të dhënë 17 vendime në një ditë. Kush mund ta ketë tjetër përveç të vetmit njerëj që gëzon pushtetet të gjithë llojit në këtë vend, drejton qeverinë, drejton parlamentin, orienton drejtësinë e kështu me radhë.